E do një nga diskutimet që kemi bërë të dy kur ishim në panajirin e librit në Prishtinë dhe një nga problemet që ne diskutuam aty ishte marrëdhënia e shtetit me botuesit, marrëdhënia e shtetit me librin, sa duhet ta ndihmoj dhe jo. Në atë kohë më bërë një pasqyrim dhe një krahasim shumë bukur ku më the që panajiri i librit në Tiranë ka një vend shumë të bukur ku zhvillohet, pra një fest që ka një godin shumë të bukur ku zhvillohet, ama roli i shtetit tek libri apo tek librarët, tek botuesit, tek ata që punojnë me librin, do duhet të ishte pak më i vëmendshëm. Panajiri i Prishtinës duket sikur e ka pasur këtë mision, që të tërheqë vëmendjen apo të mund të thotë qeverisë 2-3 mesazhe për të sjellë pak më mirë me botuesit e Kosovës. E sheh këtë problematikë të shtrohet edhe në panajirin e Tiranës, në kuptimin që panajiri ka si mision edhe të rregullojë disa gjëra për botuesit, për ata që edhe qoftë edhe për ata që përkthejnë sot letërsi në Shqip. Ke dhënë mesazhe të mëdha nga panajiri i Prishtinës, po unë do doja edhe të dija nëse qëndron këti mendimi ende sot se panajiri duhet të gricë vëmendjen edhe të pushtetit? Po pa tjetër, do me dhënë tani të flasim hapur dhe të flasim për atë që është. Nuk mund të ketë gjatë vitit vëmendje më të madhe mediale për njerëzit e libri se që ka gjatë panajirit. Ne i kemi pranishëm këtu politikanët, i kemi pranishëm gjithë njerëzit që vina vizitojnë, i kemi pranishëm të gjitha media dhe ku më mirë se këtu, ku më mirë se tani, ta shprehim atë që mendojmë se është e drejtë dhe atë për të cilin luftojmë çdo ditë. E që është, lexuesi ta ketë mundësin ta lexoj librin edhe kur nuk e ka mundësin ta blej atë. Dhe këtu hyn element në rol shoqëria, shteti, organizimi jon administrativ, kontrata shoqërore që e kemi, kontrata sociale që e kemi ne si shoqëri, që është një institucion aty i cili ekziston për t'i bërë gjërat e mundshme, për t'i bërë gjërat e lehta, për t'i rregulluar gjërat. Dhe panajiri, jo vetëm këtu, jo vetëm në Prishtinë, po gjithandaj në përbot, nësa po kthehem nga panajiri i librit në Frankfurt, shërben si një mundësi, si një platformë, si një medium që ti duhet të plasosh atë për të cilën beson. Duhet të shprehësh atë për të cilën beson. Dhe ne besojmë se shteti duhet të ketë rol më aktiv, më dinamik në politikat e librit, në krijimin e lehtësirave, sepse tek mbrama është edhe detyrim ligjor, është edhe kategori ligjore. Ne kemi shpallë edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, librin si interes kombëtar. Dhe ajo nuk kupton që duhet ta trajtojmë si të tillë. Si e trajtojmë si të tillë? Unë them hapi i parë është ta zhvojmë kufirin që nuk duhet jetë aty për qarkullimin e librit shqip. Dhe tek mbrama, kjo shumë më shumë, nëse flasim prapë në terma praktik material, tek mbrama kjo shumë më shumë i leverdis botuesit Shqipërisë, sepse i sjell më lehtë librat të lexuesi i Kosovës, i cili gjithmonë i ka lexuar, i ka bler, i ka pëlqyer librat që janë botuar këtu. Po këto procedura administrative sikur e rëndojnë qarkullimin që duhet jetë sa më i lehtë dhe sa më i zbatueshëm, le të themi, nga ne që jemi në fund aktere që zhvillojnë këtë veprimtari. Në anën tjetër, shteti shqiptar vazhdon të angarkoj botuesin e Kosovës me një taks që nuk duhet jetë aty, një taks 6% momentin që ne sjellim librat në Shqipëri. Kjo është problematike dhe në fakt është tetë absurde që vijojmë të flasim për gjëra krejt thelbësore. Pra, një komunikim i thjeshtë që duhet të ekzistojë mes dy shtetesh. Unë them se ne hecim para, fatmirësisht me hapa të mëdhenjë, falë vullnetit dhe, si me thënë kështu, fakti që nuk pëndalojnë, nuk zëmbrapsen këta njerë që punojnë me një vullnet të fort. Por në anën tjetër, fatkecisht ende nuk kemi infrastrukturën e nevojshme të zhvilluar nga shteti, nga administrata për ta lehtësuar këtë qarkullim që në fund benefitin e saj do ta korrim ne si shoqëri. Dhe për mendimin tim është momenti i fundit, tani po dëgjoj se edhe ligji i librit në Shqipëri do ndryshoj, po njëtë edhe në Kosovë është duke ndryshuar, dhe gjitha këto probleme që ne flasim tanë kohës për to, duhet të reflektohen po në ligjë.
Faleminderit shumë, edhe unë do doja që ta mbyllnim realisht të bisedë edhe duke dhënë një mesazh shumë të rëndësishëm, siç është ai i përbashkimit. Neve ndiejmë që përbashkohemi në panajire të librit, në festa të këtij lloji, por do duhet që edhe qeveritë përkatëse të dy anëve, po themi të kufirit këtej dhe andej, të mund të punojnë në mënyrë që të lehtësojnë botuesit për qarkulluar libri shqip, ashtu siç ndodh në gjatë verës në Prishtinë dhe ashtu siç ndodh në nëntor në Tiranë. Kështu që derisa me këtë mesazh të heqim kufit edhe të përpiqemi të kalojmë librin shqip pak më lehtë mes të dyja vendeve, pa diskutim do doja ta mbyllja edhe unë këtë intervistë. Faleminderit Luela, ne bash do të ritakohemi në vazhdimsi për të përcjell sa do pak nga atmosfera e panajirit të librit në kryeqytetin shqiptar, një shjetës së cilës si na e sjell përmes pak minutave, megjithatë panajiri është i hapur për çdo që është i dashuruar pas librit. Faleminderit.